Ka njësur këtë të hën aksioni pastrojmë Shqiprin që duam, një njësëm që do të shtrijet në të gjithë vendin. Në ditën e par ka që një pranishëm edhe Ministri Mjedisit Blendi Klosi, si dhe Ministri a Mjedisit dhe planifikimit hapsinor Albena Reshitaj e ardhur kas për këtë aksion nga Kosova. Ministri Klosi tha se deri tani janë registruar 160.000 vullnetar që do të marrin pjesë në pastrimin e Shqipëris. Zbashku me 160.000 vullnetar të registruar tashmë zyrtarisht, në shëqatë në shëqatën gri në Albania, cilë në do dhe shumë të fërhenderoj, ne po punojmë në gjithë Shqipërinë, duke bërë vazhduar të bëjmë tire, që sot është një ditë e madhe, një ditë në cilën duhet nga bashkojnë sa më shumë të rinjë, sa më shumë mundetar, që së bashkojnë e pushtetin lokal, ne të vazhdojmë të punojmë, jo vedon për ditë në sotme, për të përkuptuar pse ne kërëjojnë këto problematika, dhe për të vazhdojnë gjatë gjithë gjashë mujore tonë të operacionit të pastrojmë Shqiprin, në një aksion ku do në Kudoj që ka një mbeturin, kudoj që ka një grup plerash, kudoj që ka një arsye për të reaguar dhe për të menduar që ne duham një Shqipërit pasër. Ndërsa Ministri a Kosovës, Albena Reshitaj, bashkë me organizaten të pastrojmë Kosovën, tha se jemi në praktën bledhjes së dy qeverive dhe nga këtu e filluam aktivitetin e përbashkët të fillojnë projekte tonat përbashta për të pastruar dhe për të mbrojtur mjedisin. Shqipria dhe Kosova kanë bukurit natyrore të cilat meritojnë që të mirëmbahen, vendyjnë meriton të trajtohet si duhet, natyra duhet trajtohet si duhet, nëse duham edhe ne si, si njerës të na trajtojnë natyra ashtu si që dëshirojmë. Besoj që kjo është iniciativa e pare imja në një projekt të përbashkët Kosovë-Shqipëri, Edhe nga kjo vend bëjmë mesaj për të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, gjithashtu qytetarët e Republikës Shqipëris, që të bashkohen dhe këta muaj së bashku, bashkaresht të, të punojmë, të pastrojmë vendin tonë, dhe të jemi edhe një shembul në një iniciativë globale për pastrimin dhe për mirëmbajtja në mjedisit. Unë edhe njëherë ju dëshiroj gjithat mirat dhe besoj që bashkarisht do të vreni rezultatet shumë shpejt. Jemi këtu edhe në prakt një takimi të përbashkët në mes të dy qeverive, andaj dhe aty do të fillojmë të nënshkruajmë projekte tonat përbashta, me ndoj që ne veç filluam aktivitetin e përbashkët. Mbledhja dy qeverive të Shqipërizët të Kosovës do të zhvillohet në datë njësë shtatë në ndorë.